A ndjeni të mërzitur me jetën dhe me veten tuaj? A jeni vazhdimisht me ndjenjë negative dhe të palumtur? A vuani nga ankthi, depresioni apo problemet e tjera psikologjike dhe shpirtërore dhe doni të ndryshoni këtë gjë sepse thjesht nuk mundeni më? Apo doni të përmirësoni ekonominë tuaj dhe marrëdhëniet me njerëzit e tjerë? Për të gjitha këto dhe të tjera, ju prezantoj për ju 4 kurse trajnimi, 3 të cilat janë të regjistruara dhe përmbajnë mbi 30 video leksione dhe meditime që do të bëjnë të mundur ndryshimin e gjendjes tuaj emocionale dhe shpirtërore. Dhe një kurs që do të mbahet live duke filluar nga 1 marsi në Instagram. Nëse jeni skeptik dhe nuk besoni se meditimi ndryshon jetën tuaj, atëherë këtu keni disa nga eksperiencat e njerëzve që kanë marrë pjesë në këto trajnime. Zgjidhja për ju është këtu. Ju takon juve të vendosni. Për më shumë informacion kontaktoni me mesazhe në Spiritual Gizpush Gazi. Ju faleminderit.